Ka qenë në fokus, nëse jo, domosdoshmërisht, për shkak të punës në teren, kur e thëmë në teren, e kom parasysh vendet edhe serat, edhe firmat, edhe pjesë tjera që kjo ministri presupozohet që i mbulën pjesë aktiviteteve në teren, ka qenë hapsirat të cilat kjo ministri i ka prona të cilat kanë qenë ose të uzurpuara ose kanë qenë në kontrata me qira e cila është vërsuar si shumë e ult dhe më pas në momentin që janë ndërprer janë bërë edhe tema mediale për të folë për ministrin, punën e ministris, prona të cilat kjo ministri i posedon, do të japim faktet fillimisht para se të ndojmë të japim kontekst. Dhe nëse flasim për prona dhe uzurpimet, fillimisht duhet për këtu një diferencë ka pasur. Prona të cilat kanë vlerë kumulativ mund të mbrinë në 8 ose 9 shifra, pjesët të cilat janë në disa prej tokave ose pjesëve më të shmueshme të Kosovës, qoftë në brendësi të Prishtinës, qoftë në brendësi të disa qyteteve tjera, qoftë në këtë që ne i themi zona industriale ose rruga prej Prishtinës deri në fush Kosovë, të cilat kanë qenë të evidentuara, ka pasur raport të njerëzve të ministrisë për këtë punë, por që kanë mbetur ose me qira minimale, ose në një formë ose tjetër të uzurpuara prona qoftë të ministrisë, qoftë të organeve të ndryshme të cilat në kuadrë të kësaj ministrie funksionojnë, madje ka pasur tendencë që edhe të shuhën tërsisht, këtu e kam fjalën kuptohet edhe për institutin bujqësor, edhe për organe tjera publike që janë pjesë e kësaj ministrie. Në anën tjetër, nëse flasim për bujqësinë si të tillë, vazhdimisht është parë si një prej ministrive që ka mundësi që të qarkulloj buxhet të madh, mirë po ka qenë edhe një prej ministrive ku ka pasur dyshime për keq përdorime dhe për korrupsion. Ajo që kemi parë viteve të fundit është val të arrestimeve kryesisht për aferat për cilat mediat kanë raportuar në të kaluarën, po flas para pandemis dhe negosisht hapjen e disa proceseve masive pikrisht me keq përdorim të pronave në të ministrisë bujqësisë, përfshi Brezovicën, përfshi Rugovën dhe vende tjera të cilat janë asete jo vetëm bujqësore, jo vetëm blektorale, por edhe strategjike për Kosovën. Dhe e pashmangshme është mos flitet për zgjedhjet dhe për mënyrën se si janë ka bëhen veprimet politike të kohëve të fundit, po flasim për një prej ministrive që ka pasur fokus të madh të opinionit dhe një prej ministrive që udhëhiqet nga lista Guxo, si e till vazhdon të jetë interesante qoftë për shkak të fuqisë politike të këtij formacioni politik dhe kuptohet se ajo fuqi politike është temë për shkak se si vjet llogaritet që është vit zgjedhore, sepse kalendarikisht mund të mos vendosen zgjedhjet në 2024. Këto ishin faktet, vazhdim të flasim kontekst. Këto dhe tema tjera sonte me tre mysafirë në studio në të djathtën time. Fillimisht Faton Peci, ministri i bujqësisë, pyllëtarisë dhe zhvillimit rural. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë gjej, faleminderit për ftesën. Për ball ti dy kolegë me Lavdim Hamiti, fillimisht përshëndetje, mirë se erdhëm. Mirë gjej. Në studio dhe Bekim Kaboshi, përshëndetje, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Lart. Po përmenda edhe më herët, percepcioni është që ministrin e bujqësisë çdo është nuk e din, ferma, në traktora me po kove të fundit keni qenë fokus për shkak të aktiviteteve që janë paka shumë ose në qendër të Prishtinës ose në pjesën Prishtinë fush Kosovë që është thash një prej pjesëve ma të vlefshme, ma të shtrajta për kashmimet e tregut. Për çka konkretisht po flasim? Po thash në rrasë se i referuar që ministrin i bujqësisë dhëtë me konë në ferma ose në traktor, nuk e ditë këtë pas qeverit e Republikës të Kosovës ndër njëherë minister që ka qenë ma shpesh në ferma, në traktor, ose në plantacionet. Ashtë percepcioni është. Ok, në regull, po tashe jemi është me spjegu. Ta zonë vetën vitin 2023, vetëm aktivitetet që i kam postu janë 127 vizita në gjatë vitit. 127 vizita gjatë gjatë vitit i bie dykun mesatarisht në aspektin kalendarik që gjdo të tretën dit kam qenë në
në bashkëbisedim ose në vizit, e ku shumica ka qenë pjesa investimeve që është realizuar nga Ministria e Bujqësisë, që unë kam qef me pa dhe nga ofër nivelin e curis, kualitetit, edhe se si përkraje financiare po shkon në adresat e duhura. Kjo është e para. E dyta, unë mendoj që çdo njeri normal që arrin në një momentum me qenë minister, normalisht që me qenë së shviti i fundit i ezaurimit të mandatit, duhet me bëhë dhe pjesën e reflektimit se që kam betet legacy e një ministrit caktur. Mm-hmm. Tash, unë i kam shumë të qarta dhe i kam pas qushme në tre mujoshin e partë të cilat janë problemet dhe defektet kryesore në Ministrinë e Bujqësisë. Ministrinë e Bujqësisë problemi kryesor ka qenë rrëshfeti, korrupsioni, ka qenë problemi i mungesës e meritokracisë, ka qenë problemi i menaxhimit edhe vizionit të ministrisë, ka qenë problemi, mes tjera është njënë për problemi i pronave, edhe është problemi shumë i madh i hapsirës për fushë veprimtarin, për aktivitete, për zyrtarët e administratës, për edhe për standarte që kërkohen për me mujtë me pas qase në fundën ndërkombëtare. Mm-hmm. Për gjitha këto të parat, unë mendoj që tashmë kam lënë gjurmë pozitive në aspektin e menaxhimit, vizionit, demonstrimit të rezultateve në teren, me gjitha parametrat i kemi pozitive, e natyrshëm që unë dykun pas një viti e kam detektu në mënyrë më të qartë se cili është problemi që është shumë i thellë që ka të bëjë me pronat, që kryesisht kanë qenë pjesë e institutit, në esencë kam një institut, por nuk është institut, instituti bujqësor në Selinë e Pej, e ku bëhet fjalë për tetërsimin rreth 100 hektarëve me tokë. Dhe ta zëm njëna prej pjesëve shumë tetë pozitive është pjesa e angazhimit edhe personal, duke drejtuar me letra shkresa Agjencisë Kadastrale, Komunës Prishtinës, prokurorisë, gjykatave, ku ne tashmë kemi arritë që të rikthejmë të zëmë 1 hektare 34 ari vetëm në njënën prej hapsirave këtu në mes kufinit administrativ mes Komunës Prishtinës edhe Komunës e Fushkosovës. E në funksion të kësaj, do të thotë ka qenë tani edhe pjesa e vlerësimit të qirave të disave që kanë pas çmime qesharake. Okej, okay, edhe... ministri, po ju ndërprej, po e di ku do me dalë ti, tash të ajo tema ma... Jo, qëditrisht jo, kemi ko për atë. Ves ti specifikujem do terme se po e shëtë që në media po luhet nashta me qëllim, nashta pa qëllim. Po fillojmë për e këzoj, qëka në kupton tjetërsim i 100 hektarëve? Tjetërsimi është që të zonë, jo vetëm i tokës bujqësore, po dhe i pronave të tjera. Okej. Ka egzistu një metodë, në Ministrinë e Bujqësisë, në tashtu quajturin Institut Bujqësor, në të cilën janë shfrytzu disa ish zyrtarë të komunitetit sërb, mm-hmm. për me i tjetërsu pronat. Ta zonë, në atë njërë është tjetërsu prona në Ulpian, në një hapsir prej 159 metra katror, që sot tash ushtron një veprimtari prej 840 metra katror, në të njëjtën formë dhe është tjetërsu prona 1 hektare 34 ari të zonë, ja kanë transferu prej pronës e shtetit në emën të Jovicës, Jovica qenë ka një ishë zyrtar institutit bujqësor Kosovës, që sot qenë ka gjandar në, si pas informacionëve që i posedojnë në Sërbi, e ku vlera tokës dikun ka qenë rrëth 4 milion euro. Tash në funksion kësaj, edhe me qenë sone, kom vret edhe kom arrit me pa metodën edhe mënyrën se si janë tjetërsu këto prona. Që ta zonë, unë e kom këtu, se kom marrë shumë dokumentacione. Po, kur po themi tjetërsim, po kom dëshirë me shembuj ma praktik me plastifikur. Që qështë duket një tjetërsim se si është realizuar. Vërtetim, përmes një vërtetimit, që është lëshu, dhe dhe në pej me datën 27-12-2010, nga ish drejtori i suspenduar Femi Geci, mm-hmm. thot vërtetimet e cilin vërtetohet se dr. Babiç Svetozar ka qenë punëtor shkencor për vreshtari dhe enerologji në Institutin Bujqësor të Kosovës. Përmes këtyre vërtetimeve, pronat e shtetit i kanë bart prej pronës shtetërore në pronë private, e që kryesisht pjestarët e komunitetit serb janë shfrytzu vetëm si ur kalimtare, mes tjetërsimit të pronës prej pronës shtetërore në pronë të individit, e mandej ajo ka pasu tek një transakcion ose një marveshje të grupet interesit e cilet e kanë realizu këto format të manipulimit edhe tjetërsimit. Ta zonë, Komuna e Prishtinës, e cila në vazhdimësi e saboton për pjekën time, për të vënë gjurmë gjitha këtë ndërmarje kriminale,
të mënyrës se si janë menaxhuar pronat e institutit të Ministrisë së Bujqësisë që kanë qenë në menaxhim. Ta zonë në rastin Ulpiona, ne jep historiatin, ne vazhdimsi e kërkojmë historiatin, edhe departamenti katastrit e jep historiatin vetëm e titullarit aktual ose titullarit prej Svetozarit deri te ky pronari shqiptar. Por nuk na jep historiatin se si prona shtetërore, që është ndaluar me ligj, është bërë prej pronës shtetërore ta zëm tek Svetozari. Edhe njëta formë është prej pronës shtetërore. Cilin vit është bërë te Svetozari? 2010-ën. Po njëtën kohë do thotë është edhe i njëti rast me vlerën e tokës prej 4 milion euro. Është kjo te ura këto? Po kjo tash është tek ura, që na përfundimisht për prera. Jo, thotë tash kjo përfundimisht është rikthy pronës së shtetit. Po është rikthy mas kërkesës, angazhimit permanent që e këmë bërë për ma shumë se një vit. Edhe në momentin kur aktert që kanë qenë të angazhum në procesin e tjetërsimit, e kanë pa që pohetohen nga aspekti i hulumtimit tim të vazhdushum, ata kanë hek dorë dhe ne e kanë rikthy. Madje, madje, kur unë këmë organizu konferencen për media, edhe nuk ka qenë procesi i përfundum. Pas konferences time për media në vendin e ngjarjes, pas 10 dite, dhe thëtë është rivendus prap pruna 1 hektare 34 ari në prun të Ministrisë të Bujqësisë. Dhe thëtë që kjo është forma... Qëfar mosë e në marë ndaj aty në njerëzve që i kanë bërë këto manipulime me pruna? Po tash ato është një rjet i gjonë. Po shkak se këto vendime janë vendime edhe gjyqësore. Ja marr tokën. Jo, janë vendime gjyqësore. Sa që ka përfunduar, tha që u kthy prona, jo që ka përfunduar procesi. Po kthy prona, po hulumtimin, po hulumtimi duhet më shku deri në shkallën e fundit. Ose ta zëm rastin e pompës së do të thotë derivateve Patroni. Ka 2 muaj që Komuna e Prishtinës heziton me përkundër përgjegjësive që i ka ekzekutive në aspektin e implementimit të vendimit të ministrit, që tashmë e ka vërtetësinë edhe nga shkolla e fundit e gjykatës komerciale, që kanë pas të drejtë në largimin për shkak se ai madje nuk ka qenë as në raport kontraktual me ministrinë në periudhën sa ka qenë kontrata ka qenë 8 qesharake, ka dikun 2 muaj ditë që Komuna e Prishtinës heziton dhe nuk vëhet në funksion me implementu vendimin e ministrit me liru pronën e shtetit. Por si do që tjetë, ne kemi sot përfundimisht, kemi hek dorë nga ideja që Komuna Prishtinës vëhet në funksion të implementimit të ligjshmërisë, edhe të premten përfundimisht patronit i vendosit në shiritat, përshkak se kemi vendimin e gjykatës, këtë premte, në asistencë të mekanizmave të tjerë të institucioneve qendrore, edhe përfundimisht aty të krejt që ka mundi me pas në aspekt operacional të pastrimit të gjendit, kemi me dhoni afat shtes për mi largu derivatet, krejt ato resurset që i posedon, po ato këmë ndërtu Ministria Bujqësisë. Kështu që është fështirësi për shkak se momentin kur thjesht e ki vullnetin me denoncu edhe me demasku njërën se se asetet edhe pronat shtetërore janë përdor, janë keq përdor, edhe janë tjetërsu, atëherë ti e sheh që në sistem ki vështirësi reale për me mujt me i marrë edhe gjitha informacionet edhe sabotimet që të vinë nga gjitha drejtimet. Po pavarësisht kësaj, dhe thëtë unë menoj që progresin tashme e kemi arrit edhe jam i bindun që ka edhe autoritete, personalitete edhe në sistemin e drejtësisë, edhe në gjitha institucion nivellit qendrore lokal, që ja dojnë të miren institucionove të Republikës Kosovës, që ja dojnë të miren rendit edhe ligjit, që ja dojnë të miren instalimit të një shoqërie demokratike dhe funksionale, e ku prona publike është prona e shajtë dhe i takon gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës. Përmendët, Svetozar Babiç, mos gabofsha, ishte bashkëpunëtor i punëtor shkencor Vreshtarinë në regjinë doktor i shkencor Kosovës. E përmendet Jovica Denić, mos gabofsha? Njërësht po. Historia e Zhandarmerisë Serbisë, ju kuptova mirë? Çashtu unë kam informacionet, do thotë ai është personi që edhe madje shumë qytetarë kanë shkruar që nga i njëjti person edhe janë trajtuar edhe keq trajtuar, jo trajtuar, edhe brutalisht për shkak se ai del të jetë njëri prej ish policëve të regjimit gjenocidal të Slobodan Miloševićit. Edhe cilët në kohë të Republikës Instituti i Bujqësisë i ka bërë prun. Jo ma larg, jo vetëm instituti i kanë bërë prun edhe mekanizmat e drejtësisë, se ndryshe ai nuk kishte mujt me marr në fazën fillestare një autorizim prej agjencisë katastrit për me e bërë prunën prej prunës shtetërore në prunë private.
e që në fazë fillestare ka pas një hezitim ose nga komuna e Prishtinës, po që ma vonë ka pas nga dëshmëri me ja bartë pronën, po nuk po flasëm për periudën e pas luftës, po rasti i Jovicës është i vitit 2020. Dhe thëtë, 2020 ka fillu procesi i bartjes së pronës, prej pronës shtetërore, te Kijovica, në 1 hektarë 34 ari, në vlerë prej 4 milion euro. Edhe tash është ajo çka ti po kërkon, është ka njëherë e kom probleme dhe studentave mu a shpjegu deri ku shkon hulumtimi edhe prej ku nis hetimi. E vërtet është që jemi ka flasim që dikush duhet me dhonë përgjithësi, po e vërtet është që duhet po besoj, mu mundo këto dy procese. Po, deshta mu lidhë me qëto pronën e patronit, fatë që të premdën ka një vendosë që vitat, aty ofër është edhe një objekt i materiali ndërtimore, është në pronë të ministrisë e njëta? Po, është e njëta, do të të... Jo, edhe ajo për largohet. Kur? Bile e ka këtë pjesën e afatit jenë edhe 2 ose 3 tjera. Po i harroj edhe me emra, njona për tyre dhe të të tregu... Po se ke botë madhe se që ke botë punën e patronit? Nuk e ka botë madhe për shkak se e madhe e ka botë këj pronari patronit me rezistence dhe me... Dytë janë pronit njëta, me të njëta që... Jo, i zotnia dhe të të e ka pranu vendimin, ma di vetëm e ka kërku nëse nuk e bëjnë një afat shtes dheri sa ti bortë gjitha materialet që i ka ato. Ta zonë mëse një tjetër është pjesë e shikimit teknik, i ka dikur një afat të automjeteve 2-3 mujdit, ku a i ka deklaru që në proces të bartjes, instalimi që i ati mekanizmi i kërkon edhe 2-3 mujdit, po që nuk na pengon neve në fazën fillestare të procesit të ndërtimit të objektit. Për pak javë, ne synojmë që ta shpallëm të nderin publik për ndërtimin e objektit, po faza fillestare është pjesa e patronit dhe ajo pjesa tjetër që është e materialit ndërtimur në brapa, ku duhet mu spastru, mu pastru për me mujtë mi dhonë mundësi procesit të matjeve për qështet të objektit. Cilat biznesën funksionjë kuadrë pronave të Ministrisë Bujqësisë, aty fakt ku ka më ndërtu Ministria? Edhe kanë më lërgu krejtë? Gjitha, pa asë një përjashtim. Do thëtë, veç njona për i tyri ka kërku një 3 mujërsh afat shtes, për shkak se edhe nuk bie në fazën fillestore, nuk i pengon punimit në proces të ndërtimit të objektit, e që parashihet që në tarbën aje me qenë pjesa e oborrit, po jo edhe pjesa e ndërtesës ku ka më ndërtu Ministria Bujqësisë. Nëse këshyrme dhe pompa është në fillim, nuk është ku ka më ndërtu Ministria? Jo, pompa është faza fillestore ku duhet më largu, bashkë me atë pjesën e materialit ndërtimor, përshka këse pjesa ku është një depo materialin ndërtimor ndërtohet objekti, kjo pjesa tjetër dhe të është pjesa e përparme, po deri në fazën e procedurave, tenderi, ankesat, OSHP-ja, do thot, ato parashihet deri në atë fazë... Jo, aty përënoni një pompë, mirë, për shumë ofër, po apët një pompë tjetër. A paracet edhe për sigurin në institucioneve aty është? Ka më ndërtu Ministria Bujqësisë, Rrezik, është AKI-ja, është... Etash, problemi është... është anërdi njëta, ajo? Jo, ajo... Ajo pompa, ajo pompa tjetër, për cilën, falenderoj pëse për ngritë si qështë e se kom dëgju... Jo, se kom Jo, është e institucionet, po nuk mundëm me, ta zonë, ne si Ministri e Bujqësisë, nuk kem asë një kompetencë mi parandalu qështjen e ndërtimit ose mos ndërtimit e një pompe. E jo një është që prona që është e Ministrisë Bujqësisë, edhe që i dedikohet që unë e kam identifiku si zona me përshtachme, bashkë me ekipen, ekspert, që e kam vlerësu që zona me përshtachme për ndërtimin e Ministrisë Bujqësisë, është e domës dëshme largimi i këtyne bizneseve për një interes shumë madhor, për shkak se e kom spjegu shumë herë, shumë rëndësishme edhe një herë në do shta me spjegu. Njona për arsyve pse e kam fut në aspektin bugjetor, planifikimin për ndërtimin objektit Ministrisë Bujqësisë është se ne e synojmë për akreditimin e Agjensisë Zhvillimit të Bujqësisë në fondet IPA ose të ashtu quajtërët IPARD, që nënkupton që viti parë, që mundet me qenë pas 2 ose 3 vite, i akreditimit të kësoj agjensie, vetëm vitin e parë, pakoja e fundit bashkimit evropian është 160 milion euro. Kështu që beteja ju në është për me kryu këtë standarte. Njona për kriterëve është që agjensia duhet me qenë në institucion publik, në pronë publike, edhe me qenë e përheshme. Në gjendin e të cilën gjendimi ne, në objekt në qira, si kur t'i plecojme dhe gjitha kriteret, si kur t'i mos përbollime edhe me problemin e masave, të cilët përbollëm e ne si qeveri karshi mekanizmave evropian, kjo nuk e lejon ose nuk e mëndëson absorbimin e fundeve vetëm për një vit 160 milion euro.
E për këtë arsye do thot ngarendja edhe angazhimi jon është që të krijojmë krejt standardet në mënyrë që në të ardhmen pas 2-3 viteve fermer të Kosovës me pas derën edhe dritaren e hapur të absorbimit të 160 milion euro. E përveç tjera është edhe interesimi jon që me ikë qiras lartë. Sos të uzurpuara të ministrisë vetëm këtë pjesë, Prishtinë-Fush-Kosovë. Ne e kemi një dukun një vler të parafërt, jo vetëm, nuk e di sa mund me thonë, vetëm Fush-Kosovë, po në pronat që i posedon Ministria e Bujqësis, Instituti Bujqësor me Selinë Pej, dukun vlerësohet që është dukun rrëth 50 milion euro, vlera e pronave. Po jo në këtë pjesë? Po, jo, ku përshinë edhe kjo pjesë e kësaj. Tash, ne në fillim, kër i kemi, unë kër mas dukun një viti, se me prioritet i këm pas qështin e programit të subvencionëve, të granteve, monitorimit tjune që ka qenë shumë i rëndësishëm, transparencës, eliminimit kriterëve diskriminuese që kanë qenë, kur kam pa në vazhdimësi që dykun për 7-8 vite, njona prej vretjeve të vazhdushme të auditorit, ka qenë njëra menagjimit pronës, unë e kumë angazhu edhe kumë autorizu sekretarin me kriju një komision që e bën i vlerësim. Gjeturat e komisionit kanë dalë shumë skandaloze se sa gjeturat auditorit. Atëherë unë e kom pa që është një problem i madhë që duhet me adresu, edhe në proces të adresimit, ne tani, aja ka marrë një kodi ku një periudhë gati një vjeqare, krimi i komisionit, dalja në teren, shenzimi, matjet, evidentimi i prunave që janë të uzurpura, atyne që janë me kontrata që janë qesharake, mande ne kemi bërë rivlerësim të azom të kretë atyne prunave dhe sa është qmimi reali tregut, edhe në bia të bazë ne ju kemi ofru disa për tyre kontrat, disa kanë shru, disa për refuzojnë, edhe kështu kështu. Ta që refuzojnë, duhet me lëshu pronat kur t'ju s'ka dhe në kontrat. Ja, absolutisë është. Veç për ta kontekstualizu pak ma mirë për krejta ta që nuk e din përmend që Prishtinë Fush-Kosovë, nësë është të mund shme t'lidhet tableti medalje. Për këtë pronin jeni ka flisni kur po besoj, po flasim patroni është kjo objekta edhe po besoj që po qaj e hapsir është kjo është është edhe në letë mrapa besoj e keni ma letë edhe jemi ka flasim për depun për cilën besoj lavdimi i foli është jo, do thot ajo parcela është dykun bin, nëse nuk abojmë bin 1 hektar është edhe kjo pjesa derin fund. Është ke rrugës e në shumë afer, mire e rrëthove. Jo, mire e ka rrëthu vetë se perimetri ku sinuot edhe derin fund është e Ministrisë Bujqësisë. A, derin fund, derin fund. Jo, derin fund, kjo funda mrapa. Do thëtë mrapa, deri ku është gjelbrimi. Okej. Do thëtë, prafërsisht, është muna me bo nëj... Shëti s'ka po flasin. Okej. Do thëtë, prafërsisht, kjo është prona e Ministrisë Bujqësisë, të cilën e sinuim që ta lirojmë qëtë gjithën, edhe një kosishtë të ndërtohet objekti Ministrisë Bujqësisë. Që unë menoj që kome qenë objekti maj mirë, me standarte, edhe që kome ofru mundësi, jo vetëm të Ministrisë, po dhe gjitha agjensionëve të tjera, edhe besoj që për një dinamik dykon 2 vjeqare, në rrasë që fillojnë punimet këtë vetë. A, është projekti, bëmë ndaj, mirë thashë, është projekti, i gatë shumë edhe kur është konin tenderim, a du tender dhe për projekt? Jo, ne tenderin për projektime kemi përfundu, dhe të është nëse nuk a bëj, në fund kësa jave vije projekti detal, edhe mande neve në mbetet vetëm shkollëja publike. Kushe bënë ndërtimin e objektit, a është përgjithë si Ministria Bujqësisë, apo Ministria Administratës Publike, a kushe është? Jo, do të të shkonë përmes shkollës publike, ne kemi të bugjetum një bugjet. Ka drejt Ministria Bujqësisë me ndërtu objekt për vete? Përshka këse kemi bërë këtë pjesën e komunikimeve, janë dy forma, mundet me shkollë dhe përmes Ministrisë Administratës, po ne kemi bërë këtë pjesën e komunikimit edhe kemi dakordu që... Ka pajtushmëri mëra në qeveris. Ka pajtushmëri që për me realizu. Përshka këse qiraja edhe hapsira ku gjendim e atun nuk janë hiqë të përshtatshme për funksionimin e një institucionit, a zom përshka keqë me thonë, qiraja dikun është rrët 10 milion euro në vit. Edhe evitimi i qiras edhe plëtsimi kriterëve, po një kosisht edhe ideja që me pas... Une po pësë edhe për arsye, sepse mundet me që pas ka hapsirë mbi 1 hektar, kishme qenë është da praktike, sepse nuk vunë prej mungesës hapsirët vetë në Ministria Bujqësisë,
po edhe ministri tjera, dhe ka mujt me qenë një projekt i qeveris, që kishë mundërtu një objekt qeveritar, ku kishë më akomodu ministria bujqësis dhe ministri tjera. Shambull ju, në tash nuk e di sakt, a ka kalu ministria kulturës prej aty, apo është akoma, po deri vonë kanë qenë njëti një objekt ministria kulturës dhe ministria bujqësis. Po tash, ministria bujqësis është largu. Tash, ministria bujqësis është largu, po. 2017-2018, është është se është kjo plonë e Ministrisë Bujqësisë, kjo nuk në kuptonë që mund mundërtu dhe ministrit e tjera. Për këtë arsye në projektin ideor që na tash e kemë, deri në fund javës besoj që kemi edhe projektin detalj, objektin ndërtohet në pjesën e fundme të kësaj parcelës, që nën kuptonë që në rastin do një ministri tjetër ka interesim e përgatit një projekt mirë, ajo çfarë po them, ajo çfarë po them, unë më mirë kishme qenë me qenë projekt qeveritar se sa projektin një ministrie, sepse hapësira qenë ka shumë e madhe, veni është shumë afër qytetit. Absolut, unë e bajtona, po kjo nuk e pengon edhe mundësin që edhe ndonjë ministri tjetër me fillu procesin e ndërtimit, se besoj që është në interes shumë të madh publik, ndërtimi institucioneve edhe ministrive në prun shtetërore, me evitu edhe qiratë e larta, po nikosisht edhe me kriju një standart të përshtatëshëm për shkak se... E kam dyshimin që mos po bëhet në guti e mos ne... Nuk po shfrytëzohet sa duhet prej institucioneve qeveritare që çdo është me shku për mes administratës publike. Edhe njerë për mi u këthuj shifrave, 50 milion prona të uzurpuara, tjetërzuara ose me qira që sharoke, plus minus tam, edhe 500 milion të pagu qira në vjetë. Po se do thëtë kjo është të kete pa pranushme? Sinqerisht është të pa pranushme? Po dalëm të AK-ja, do më thonë vendosët mi largupja të objekti që kanë majtë për mas luftës, ata publikuna një qira mujore që shkon këgja e lartë 4500 dishka euro, mirë po thanë që objektin komplet nuk e kanë shfridzu ata, keni manipulu aty, dhe pas aty reagimi, ju e patet një ulidhët me një deklarat tabelar tahiri, thanë se edhe PDK-ja e ka prone në uzurpume, me sa dion e sa kumë përcil procesin e privatizimit bënët një huqe, se është e privatizume, është pjesë e ndërmarjes drithnaja, e ka pas privatizune me sa majnë men një biznismen i klinës. Më thonë është pronë e privatizume aja. Une tash të kjo pjesë e AK-s, ju tha që AK-ja ka pagu qira prej 4500 euro, 4500 euro i ka pagu vetëm 3 muaj. Nuk e di që ka ndodhë para vitit 2018. Unë kam hullumtu edhe në arkive në Ministrisë së Bujqësisë, nuk kam gjetë diçka, do një kontrat, ose ndo një qira që jeshtë do një institucionit dhe në vitin 2018. E pse ja vazhdu të ju para 3 mujve? Në parem, unë nuk e kom pas intencën thjesht, pavarësisht interesimit madhë për me kriru sa ma shumë hapsirë. AK-ja ka pas kontrat vitin 2018 në nënshkrum me 980 metra katëror, edhe ka pas kompenzimin dykun 2400 euro, për ofën 1000 metra katëror. Kur e kom pas qmimin prej 2 euro, dhe thot, unë kom thonë që kjo është që me më qesharak, e po cili duhet tjetë, jo, nuk e përcaktu ministri, ato duhet me përcaktu një komision profesional. Ky komisioni që i ka përcaktu qmimet edhe për objektet e tjera për qera, në të gjitha zonës, prej Ulpianës e dherë në zona malore, e ka përcaktu dhe një qmim tri për AK-ën. AK-ja ka deklaru se qmime është i lartë dhe nuk mundin me marë hapsiren që e kanë në kontrat edhe e kanë liru dikun rrëth 400 dheri në 500 metra katëror, po nikosisht edhe kure kam pas 980 metra hapsire në shfridzim, ata e kanë shfridzu edhe një podrum, që është dikun bi 100 metra katëror, ose 123 metra katëror, e në total dikun metrat katëror kanë qenë dikun rrëth 1100. E tash, momentin kur unë këm deklaru që i kryum hapsire dhe 600 metra katëror treja për shfridzim, AK-ja doli me deklaratën kjo minister manipulant. Unë personalisht kërë në futë ato dhe kretë ka ndodhë atë hëgë shkurja ime atë në zyre në AK-s. Nuk ka qenë ma diheqe planifikume në agendën ditore. Unë vetëm momentin kërë kom po planin e investimeve në ministri, edhe e kom po që e kemi ndonë bugjet për renovimin asaj hapsire kërë AK-ja ka hekdor, unë kam shku me po nga ofër se cilat jenë hapsirat edhe sa shpet ne mundu me akomodu një pjesë të stafit e ministrisë bujqësisë më vendosë ato. Ma dhe stafit që më ka fotografu, i kom autorizu në postimin e pare, kom thonë, mësi postoni ato pjesë e hapsira që në shfridzu, ku plisi bardh ka qenë që tje i demolum në përtok, e pjesë atjetër e banëve të ministrisë, do të të subjekti politika AK, përshkak se se kom pas në intencen, as interesimin në u balafaqu me ata për atim. Momentin kër ata thanë që kjo është një minister manipulant, unë veq i demantova me fakte,
edhe thashmër. Deri sa ju më thoni që unë jam ministër manipulant, edhe nonën tjetër e kena gjithçit interesim edhe problem të madh çështën e hapësirës, atëherë ju nuk e shfrytëzoni objektin e Ministrisë së Bujqësisë, për shkak se vetëm na mbetet deri në fund vitit me aloku buxhet shtesë dhe tërësisht atë objekt me renovu dhe me vendosë ministrinë. Ata kanë bazë të kontratës, njëra prej pikave është që shkëputja mundet me ndodhe në janshme, ama paralajmërimi duhet me qenë 6 muaj. Prej të hënës, 6 muaj deri në 7 orë, AK-ja është e detyruar të liroj objektin, e ne synojmë që ta renovojmë tërësisht edhe ta postojmë. Është po pron të zhurpume. Unë informacionet që i kam, prona në të cilën funksionon PDK-ja është pron e si quhet kjo e odës ekonomike. Ja, yes, është. Do më thonë të si ministër, unë e këmë përcjell. Ok, do të unë kanë thonë që... Ka qenë dërmarë e shështrojë që është privatizu, edhe nuk bënë një ministër me dojnë me bo huqje. Unë e kam informacionin që ma dje, unë kanë thonë që kreçka PDK-ja paguën për hapsiren që është fëtëzën, është një qira që do të thotë jo qira, do të thotë ja kompenzon kostën e ekonomike mundet me dalë më deklaru, po le del oda ekonomike, informacionet unë kam pikërisht nga pjesa e odës ekonomike në të cilët ata më kanë thonë që prona ku funksionon PDK-ja është e uzurpume, edhe vetëm se i bën një pjesë të kompenzimit të energjisë elektrike për odën ekonomike. Është i privatizume, për informacion. Kështë dosh me u përfshim... Vërteta e modhë është që egziston zyret e drethnojës 2011. Është privatizume, po. është burim marmulaku, njëri që e ka ble, di figuron në dosje edhe po, ajo... Okej, për në cilin vjetë është privatizuat, është rojtë? 2011. 2011. Nëse është privatizuat 2011, apo flosëm për një periud 11 vjeqare të shfrytëzimit hapsirës publike në mënyrë abuzive. Da me dhona tam që nuk është, për momentin është e privatizume, për 2011, se tash, që ka ndodhë ma hetër, është ma abe tjetër. Sa i përket pjesës për AK-ën, menoj që qastja ministrit ka qenë jo e duhun, së përthome gabume, se përbethone gabume, atëhere i bje si kur e ka bo pashëllim, si që dhe edhe tha ministri, po hinë atash me këshyre dhe i herë me u konsultu, sepse këtë përshtypje e kam që prej fillimit, me pa postimin e partë ministrit, kur ka qenë në zyret, po më nëjnë hapsiren, ku është e vendosun edhe AK-ja, thët i rikëthujem bi 600 metra gatruar në shërbim të titularit. Kjo më lenë me nënkuptu mu si lezus, ma i vëmenë shumë se sa qytetarë, sepse në për cjellim politikë, si kur i murën pi uzurpatorit. Në këtë rast, AK-ja nuk ka qenë uzurpator, ma dje prej 2018-ës edhe ministri po e thëtë që të pakten prej 2018-ës për maherët nuk po mundet me konstatu nëse ka pagu qëra apo jo, po prej 2018-ës edhe kur s'ka qenë lëvizja vetëvendosje dhe lista gudzë në pushtet, AK-ja ka pagu qëra, pavarësisht a ka qenë qëraja meritora apo jo, nërsa ministri shkon dhe thët që ja rikëthujem titularit, sikur e hek largum një uzurpator nga aty. Kjo për pjesën ku ministri bo që s'ka pas asë një tendencë, ndërsa pjesa tjetër unë mënej që qasja ka qenë komplet elektorale, bëllesh kësha me qujtë, se tendenciozë nuk mënej që ka, sepse s'ka qështje personale, është institucionale, është elektorale, jemi në vitë të zgjedhorë dhe ministri ka gjetë një adres caktume për me shiku, me marë ndoj mështetje elektorale për punën e ti që bëbën. Une e përgëzoj për pjesën e partë punës, ku ministri tha që ka liru hapsira ku janë uzurpu në forma përmeni edhe serbe, organizata kriminale me i farë forme, se kjo nuk është vetëm të ministria, kjo ka qenë edhe në prona private, ka pronar privat, banesave që e kanë pronën legjitime dhe ja kanë stërshit e ja kanë shqit, dhe më thonë. Edhe një kësështë krimi organizuar nuk një fort ndari etnike. Jo, s'ka, absolut, bile mas pakte, e është interesi zero i tyne. I vetëmi aspekt ku balkoni funksionën. Une prej fillimit e kumë pa elektorale, po edhe tash kure shikova postimin, dalja me foto para objektit të AK-s, ka pas edhe debat publik për këtë që AK-ja nuk e liran atë pronë dhe të ngjashme, edhe reagimi AK-s, bënoj që ka qenë, jo menoj pa i kartë, pas reagimi të ministrit, dhe unë e arsytoj, pavarësysh që ndoshta ka pas në i reagim mas nejt njerëzve tjerë ansorë mrena partijës që kanë mujtë me qenë edhe tiritumë, po ministri du të me pas parasysh që është në pushtet, është kryetari një partije qeveritare,
edhe për mendimin tam kjo është sulm ndaj opozitës, në secilin vend, s'po shkojmë më larg, trajonit, sikur po e marrim shembull Shqipni, Partia Socialiste me partitë në koalicion kishme shku me usil në formë të ngjashme ndaj Partisë Demokratike ose LSI-s, si e kanë opozitës. Partia Liris, kjo e Lirmetës, unë mendoj se kishme pas reagim shumë të madh të opinionit publik, Kosovë s'ka pas, fatkeqësisht, nuk e di shumë shoqënia civile amniston veprimet e kësaj qeverie në raste kur bohën veprime që sulmohen jo media, jo shoqëria civile, këtë rast opozita, sepse është ky është sulm ndaj opozitës për bindjen tëme. Duke pas parasysh edhe faktin që aty kjo ministri, cilën e drejton zoti Peci, kanë nënshkru kontratë para 3 muajve me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Edhe kontratën nga ajo që e pam tani, është edhe ministri e tha vetë është në kuadër të çmimit tregut. Çmimi i tregut, nuk e di dash, po në bazë të fotografive që i pam, kur shohët në bazë çmimit tregut, duhet me ofru edhe kushtet e tregut. Ne nuk pam që Ministria Bujqësis ka intervenu me pas një infrastruktur komode si që ofron tregu aty kur shohët me qiran atë pjesë. Pam padritare, demolim total, kanë mujtë me u përdorë si magazina ato farë pjesë hapsira që tash po i rikthen Ministria si pas zotit Peci, po ja kthen institucioni titularit. Po thuash sulm ndaj opozitës, edhe me pravavi elektorale. Edhe nëse nuk e di a është bërë qëllimisht apo jo, po thash, është tipike elektorale, se me u kap me Aleancën, me Ramush Haradinën, është elektorale. Do me tregu muskujt para Ramush Haradinën, është elektorale. Po sjellja e AK-s para Ramush Haradinën është e pamundshme. Është elektorale. Po Ramush Haradinën në këtë rast mendoj Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk i ka përdor muskujt, ministri ndoshta ka prit për bindjen tamë përdor muskujt, që mas ne me u kthy në viktim. A ka pas Aleanca ka vepruar ndryshe dhe ja ka ndërprer lojën në gjysmë, edhe që mendoj s'ka mujt me mrit qëllimin që ka pas kalkulim elektoral me rrapa këtu në veprimeve. E para, unë nuk e kam kuptuar kurr, as nuk e mendoj se projektoj veten me funksionon politik me muskuj. Se në rast se kisha pas ambicie... Jo, thash me kalu viktim, mas nej, se e tha dhe Leardi që para Ramush Haradinaj me ka të zumu, që është dëshmune. Qështja është si zoj, në rast se në kisha dosh me demonstru muskuj, isha shku në fitness, ose isha garu si kur për boksier, ose karate... Muskuj ka metafor, po bëse e kuptove. Dhe jo, dhe të ne menoj që në politik duhet me qenë me kokë dhe me... Pushteti ka muskuj, këllë shumë, është let me demonstru muskuj kur jenë pushtet. Une nuk demonstruj muskuj, une thash edhe në fillim. I kam identifiku 5-6 dopsit kërësore të Ministrisë Bujqësisë, dhe të cilët deri në fund mandatit du me lanë legacy, du me lanë trashëgimi të punëve të mira. Korrupsioni, krimi, marja rëshvetit, dhënja rëshvetit, që si pas akterve që kanë qenë edhe janë pjesë e hetimit edhe arrestimit zyrtarëve të Ministrisë Bujqësisë, thonë që mesatarja e marrë së pareve të thota në brena vitit fiskal nga programi pagesave direkte dhe grantëve është 10-15 milion euro. Ministër, për këtë pjesë këna përgëzu edhe në të kalumën, e dyta, nëse në kënë jek në herë, edhe tash të përgëzova, po përflasim për ashtin konkret. Qështja pronave, që si rezultat i angazhimit tem në funksion të interesit publik, me koke jo me muskuj, kam arrit që thjesht pronat e tjetërsuara t'ja rikthej pronës shtetërore vetëm në një rast 4 milion euro. Tjetra, valorizimi i pronës shtetërore, e në funksion kësaj, unë kam thonë që për i rikthejmë 600 metra katëror, për i tyne edhe në kontratën para prake, kanë qenë duke u shfrytzu një hapsir jashtë në kontratës. Tash, një pjesë ka qenë pjesë e një kontratës para prake, një pjesë u shfrytzu pa kontratë hiq, unë ja këmë këthy ministrisë për interesin publik 600 metra katëror. Reagimi i AK-s... Po, me proces të negocimit. A tha të para prakisht që ja keni ofru AK-s edhe 600 metrëshin, po qmimi ishtë rajt edhe nuk ka preferu me që ka qenë kosto e malë. Unë jam korekt, sikur në para studio televizive, sikur në takime jo formale, edhe formale, unë nuk i ndrej qëndrimet edhe të regoj pike presi se si ka qenë proces. Se nuk i ofru të atër me që koka i rëndësishëm rikëthimi i hapsirave të institucioneve, kur keni bo kontratë në vitin 2023, para 3 mujë nëse zgaboj ka qenë kontrata. Para 3 muje, mi thonë AK-s që na mujna me leju hapsir juve vetëm qëto 550 metra katëror, sepse pjesa tjetër na duhet edhe mos... Jo, në komunikim, do thëtë në bazë asaj se qysh, unë nuk komunikoj unë direkt, komunikoj në pjesa e stafit. Sigurisht, unë me asë ju, përgjës është nashë më konë prezent fizikisht, aty është nashë e pjesa stafit më marë në atë pjesë. Jo, do unë ju kom thonë që mi a transmitu zyrtarve të AK-s që edhe ne kemi interesimin me renovu, se ndryshe nuk ishë përfundu në bugjet.
për shkak se ne qysh para një viti kemi planifikuar buxhet për renovimin e asaj hapësirës edhe për shfrytëzimin ose delegimin e disa zyrtarëve, sistemimin më mirë më thon, të disa zyrtarëve në atë hapësirë. Kështu që angazhimin e kemi pas për me kriju hapësirë. Tash kërkush nuk mundet më privu pej drejtës, me dalë me tregu për këtë rezultatet e mirat Ministrisë Bujqësisë, edhe që po i krijojmë edhe 600 metra katror për me mujt me sistemu zyrtarë të cilët në hapësirën ku jemi, jemi tepën ngushtë dhe me qira shumë të lartë. E në funksion kësaj, ministri, ju keni studiu shkenca politike, edhe nuk jeni veç ministri bujqësisë, se njerëzit qytetarë mujnë mos me e ditë këtë detaj. E dini sa me vlerë, mos me thonë e shajt është opozita në një demokraci. Edhe sa kujdes shumë du të me qenë pushteti në raport me opozitën. Me marë vendim, për inati, sepse për inati paka shumë edhe ashtu keni pas postimin, mas reagimi të AK-s, me marë vendim, okay, me shkëput kontratën, mas tre mujve që i keni nënshkru me një parti opozitare, menoj që është sulmi pastër ndaj kundërshtarit politik. Jo, nuk është sulm. Sulm i pastër, keni nxjerr në rrugë një parti kundërshtare opozitare. Jo, nuk e kam. Ju jeni kryetari një partie politike e cila është pjesë e koalicionit qeverisë. Unë jam kryetari një partie, po ne funksionojmë me një zyre me qira. Çështja është që nuk e kemi në institucion publik, kemi drejt pastaj me sulmu opozitën, do shkojmë me nxjerr opozitën. Nuk po nxjerr. Prej aty ku ajo është duke pagu në mënyrë të lehtëshme në marrëveshje me juve, jo në mënyrë dhënshme, kontratë edhe kontratë në bazë të çmimit tregu të cilën gjocën në fatë edhe ju. Dëgjoj vet pjesën analizë vetëm çka po thotë. Kur po flet për atë hapësirën që ne kemi dhënë mundësi për me nënshkruar kontratë AK-s, flet për gjenerozitetin që kemi pas në institucion edhe si qeveri. Gjenerositetin për me dhonë mundësin. Ata e tregu jo korrekt. Pashmimi tregu, da këja... Ne kemi mujtë edhe pashmimi tregu, fakta jo me shumë letësi. Ne kemi mujtë edhe dorë nga objekte dhe nuk vazhdojmë... Me ato mjetë e financiare, me nëjë që kam e marrë një objekte dhe matë mirë, sepse aty asë ka parking, nuk është absolutisht i përsat shumë për një seli partijake. Sa kanë funksionu 20 vjetë? Kanë funksionu, se nuk e di është që është jetyne, po për bindjen dame nuk është praktike për një parti politike, ku duhet me pas parking, duhet me pas hapsira, para objekti se ki me pas ceremoni me prit një musafir, me... Cilë dhe për delegacionet... Shumë mirë dhe të dhënë përbajtona që nuk është të pështas me asë për parti politike, e mirë që nuk dhe tjetë në funksion partijës, po dhe tjetë në funksion të institucionit. Dërsa nasë një mënyrë nuk pajtona është bindje juj, unë e respektoj bindjën e se cilit, po nuk nasë një mënyrë nuk ka qenë ideja ose tendenca për me e godit një subjekt politik, ashmati për subjekt politik opozitar, mund mënoj që mundet më tentuën, më gjithë edhe zgjidhe për këtë subjekte politike, edhe për hapsirat publike, nështë është tem që duhet më ngritë, duhet, qysh me mujtë me dhonë hapsirë kretë, po ajo duhet me qenë legale. Vetë shteti i pagun partit politike, sepse të e naset shtetëror, je pare prej fondit të demokratizimit, miliona euro në gjdo vetë jepen për partit politike, duke përshirë dhe ato opozitare. Edhe subjektin të cilën e drejtojon, kostën matë lartë e kemi në aspektin e mbulimit të kostët të qeras që i kemi në 17 komunat Kosovës. Duke përshirë dhe përshirë dhe përshirë Për demokraci, po thukë. Për demokraci. Unë mendoj që Kosova për demokraci, veç shumë shkurt, unë mendoj që nejna model pozitiv në rajon. Kjo rast të delpi modeli. Jo vetëm në aspektin e komunikimit të qeveris me opozitën, po edhe mënyrën së si shëqiria civile dhe media për cilën më habite kur the që nuk o kritik, unë nuk besoj që nuk është në qeveri, që nuk përbollë me ma shumë qasë i kritiket medjave, gazetarëve, analizët, se si përbollë me media. Analizët kanë fitu në rëndësi për shkak që opozita është... Ma e vakt. Rëndësi nuk nga ka dhëmë pushteti për kundrazi. Këtojmë të dhe thonë, nëse këthejet dhe jërë tableti me doli, veç ta ilustroj një pojenë cilin lavdimi e nisi ma herët se e gjeta. Drethnoja, zyret, spinofi regull, 460 metra. Ka bo huqë, ministri, unë e di, edhe është kesh për një minister me dalë në konqë. Sa që ka bo huqë, edhe ka qenë 371.000 euro, kurim marmë o ku është pronor. Po tash, a është 460 metra katëror krejt objekti? Ja, është ashtë veç e pjesë, është të selisë. Aha, e, okej. Është që e ka qenë pjesë ndërmarës drëthnoja, edhe është e privatizume, do më thonë e ka ble njëri atë prunë, nuk është e uzurpume, që atë e ka bo gabimin, kësë një zyrtari lartë të shtetit. Unë po thëmë që kanë qenë të uzurpume. Ja, të tha, jënë të uzurpume, këshku në Facebook, jënë të uzurpume. Prej 20 vite që pas kanë qenë, pas kanë 11 vite, a do të amnestu 11 vite uzurpim pra? Unë e amnestoj, veç po të kaldoj që ke bo huqje. Po të thëmë që është e bleme,
shit fol. Fol. A mo ideja është është e shitne. Në banesë aty me çat çmim problem me marr me 150 metra katror. Jo, as jo në banesë, as edhe në lokal më i vogël. 460 metra katror. Po do shpes aty, se është pjesë e udhës ekonomike, një pjesë e madhe, ajo kish funksionon kohë ndër ndërmarrjes drithnoja, që u privatizu. Și bine că ka punë me dosh me historiatit brunës, aty po pjesa drithnojës figurën. Unë e kom përmen vetëm si ras, për shkak se nuk e kom ditë pse ata e janë ndërlidh për një qështet e tilë, ndërsa unë e kom nuk është që është pjesë e përgjësis teme me ndje këta shto si ras, për shkak se nuk është prune Ministrisë e Bujtësis. As nuk... Edhe një qështje pytje e kom këta. Ju tha që në mund këtë rast të keni këtuj hapsira Ministrisë Bujtësis, shkaku që vunë nga mungesa hapsira, po keni frikë që muni me me i bot da Ministrisë Bujtësis nëse AK-ja dërgon rastin në gjykat. Jo, s'ka. Dhe të ata reagimet e fillestare të AK-s kanë qenë skandaloze. Bëj, gjykata nuk i merret me reagimin, nëse as me t'juja, as me të AK-s. Veç të përfundoj menimin. Reagimi fillestar ka qenë skandaloze e 2-3 veprimeve deri në nivel të kërsnimit. Unë e di qka në nënkupton traditën e dugagjinit, hajde se të presëm me të. Kush e ka thonë ato? Ramush Radinaj? Në media kom lexuar se zëdhën si partisë. Është një kalumë, zëdhën si partisë nuk e di që është tash zëdhën. Okej, si do që tjetë, unë e kom lexuar në media që me emën ka qenë zëdhën, nuk e di kush është zëdhën si AK-s. Në fund, reagimi i zëtit Haradinaj ka qenë reagim normal. Dhe thjesht ku... Nuk e reagu blakaja, po? Po, po njone ka qenë njone për këtyre reaguzve, nuk e di a është zëdhën. Po, reagimi i fundit i zëtit Haradinaj ka qenë korrekt. Ka thonë që ne e respektojmë, është vendimi institucionit, edhe e lirujmë në përputhje me afatin... Ministria ose institutja, ka fletë poseduse për atë objekt? Po. Unë kam informacione që nuk ka fletë poseduse, i ka objekti është ndërtum në tokë të institutit, po fletë poseduse për objekti nuk asë në atë tokë, për i 30 nënari, kam informacion që janë ndërtum edhe 3 objekte tjera me 100 persona pronartë banesave që kanë fletë poseduse, ma dje edhe një piesë e... publike, si më thonë, dy rrugë, një pjesë gjelbruse është në tokë të institutit të ndërtume. Po fletë poseduse, si pas informacionet mija, nuk ka institutit. Informacionet e kitë gabume, drejtoj është Ministrisë Bujtësis, ti edhon këtë fletë atë. Se nuk është noterizu kontrata që është bo me AK-n edhe me juve? Se duhet më noterizu? A është dhe të rëmë ligjore noterizimi? Kontrata, AK-ja vete kam po kontratën edhe nuk ka asë një gjykatë që mundet me kontestu të drejtën e ministrisë me të thonë që... Në shkut mas 3 mujë? Jo, ja, mas 6 mujë është. 3 mujë ka shkut joftimi për shkputit, është dhe duhet me fillu për gati dhe për me dalë për aty. Unë edhe ti mundu me bo një raport kontraktual, qëf nga institucionin që drejtoj, ose në aspektin personal, edhe të nesërmen, vetëm bazohesh në ligjin ku thu cilat jenë kushtet e shkutis kontratës. Ku thuët, shkutja kontratës njërët një anshme, duhet jetë paralemrimi 6 mujë, nuk ka gjykatë që mundet me ta kontestu. Nuk e di këtë pjesë, po... Jo, po të më rëntoj unë... Mi kamo dyshimet e mija që mune më përbalë gjykat me... Ti më rëntu me jetu në dyshime, po ajo është qështje shumë e qartë... Ashtë i pytje, Ministrë tha që ju shpenzoni shumë po të qira, a mune me zbulu kush është prenari i objekti që keni zyra qëndrore në Prishtinë, a sa paguni qira? A tha që është milion e euro... Jo, Prishtinë, jo të Ministrë partisë po flasë. Atë partisë? Objekti politikë? Për pak minuta muna me ta nxjerë informacionin e sakt, dhe thot ne kemi ofër sheshit, hapsiren e kemi të vogull, dikon 100 metra katronit. Qështë se den sekretari partijës kush është pronore? Nuk e di për besë kush është pronore, se nuk më intereson kush është pronore. Qështë e është që do të të raporte kontraktual, zyrtari kryesor financiare ka negociu kontratën, e unë asë që kom posë kontakt me personë, asë nuk e di kush është, po më lejan me qenë se teknologjia na mundësën. E marrën vesh gjatë emisionet dhe nëse publikohet. Jo, për 2-3 minuta, unë e besoj që e sigurojmë. Kemi ndërku edhe marketing edhe keni mundësi me komuniku dere sa jemi të pronat. Ka qenë tem në këtë emision, ka qenë tem gjithkan media edhe Brezovica edhe Rugova. Në maherët kemi folë shpesh që din ka njerë organet e rendit me bo show dhe prej asoj punë mës medalja. Asgjë kemi pas aferat famshme që me vite janë emnat përveçëm janë zvarit në përmedja skadalja. Asgjë atë duket në gjash me kjo qështja e Rugovës dhe Brezovicës apo shef substancës. Me këto të Prishtinës, a? Po i tash e përmende dhe beka, tash po jemi në vëzjedhore dhe pak ministrat e shvizojnë për
në këtë aspekt, nuk e di sa kanë mishku dhe në fund gjitha pronave të uzurpume, sepse nuk është vesh një pronë. Ta shbohet pa drejtësi nëse disa i largojnë e disa tjerë kanë me vazhdu, me vepru, me operu në kodër pronave të ministrisë. Se nuk është një uzurpator a e dy, po janë dhjetra të tilë. Edhe nëse nuk i shkojnë dhe në fund, okay. Që doke që ka afat, atër, po... Me gjos... Po, po ku jenë evidentua, figurojnë njëtët, Brezovica, Rugova... Brezovica nuk është pjesë për gjestisë të tonë, Brezovica është e Ministria Ambientit. Shka është gjithë Ministrisë Bujqisë atë? Ka qenë nga bim... E mundshme që... Jo, do thotë nuk ka të Ministrisë Bujqisë, është pjesë a Stonkajve në pjesën e Rugovës. Tash, Prokuroria ka ngrit dikon bas denoncimit që ne i kemi ba, ka ngrit 22 kallëzime penale. Do thot, akt akuza, mërë kallëzime penale. Prokuroria e PS ka njoftu publikisht, ma dion kam qenë dikon e njënën për emisionove, e kam shprej pjesën e indignatës time pse mekanizmat e drejtësis nuk po reagojmë të nesërme në kompa që janë 22 akt akuzat të ngritur, andaj atyre që janë prona, ma dhe ka pas edhe një raportim, baja ge pak... A dhe zdushme thonë që ka rjedh prej te, se nëse të bon, akt akuzat së mërët më shkrumë në anatës. Po, po, dhe bre, unë veç keshë korrekt edhe i sinqert të regova që unë nuk e kom pas në një studiat televizive gjithë informacion. Informatën, e menova që i kemi gjitha... Jo, më falë, atër në djesë ok, e kena dhe informacionin e tërseshëm për zyren, dhe dhe zyrtori kryesor financiar, për dhe dhe emri së për më kujtuat, në bjemna është Sogojeva, dhe qiraja mujorë 80 metra e pas kemi hapsiren e tërseshme, 700 euro e paguim baza mujorë. Të sheshe? Po. Më në që është shmim i tregut edhe kjo, sikur aja ka se ka sakto ministrija. Dhe në rrasi duhet edhe të krejtë zyreve për krejtë Kosovën, dhe të mundu me ndo, se kemi bilet gjitha ato e raportujmë në dhe të thotë në komisionin qëndërë. Stonkaj edhe më pas... Rëthë qështje se Stonkajve, është shumë interesant se një ka qenë një kronik hullumtuse, njënit prej televizionëve të Kosovës, ta zëmë ka po që të mandet disa zyrtarë ose drejtus të mekanizmave të drejtsis, fatkecësh ka ndërtu në njërë të kondërleqme në atë zonë, jo në pronë për jetë koreksis, jo në pronën e Ministerisë e Bujqësis, po në pronë publike. Edhe ma dje, mas proceset të ndërtimit të villave atje, e kanë bartë prunën prej atyne personale që kanë titular të këvjerrat. Kështë që këj procesi, dhere të ka këta akuzat, i shkom kogja e mundimshme, por që të që tjetë, edhe në i hinë hak komunës të PS në rase nuk e them, sikur se në rase në komunës Prishtine, se edhe atë nuk ka vullnet për me ekzekutu vendimin për lirimin e prunove, e ne tash jemi në konsulta edhe me disa ekspert ligjor për me mujtë me pa mundësin e konfiskimit atyne objekteve që janë të ndërtuara në atë hapsir, për shkak se ka rezistencë në zinxhirin e funksionimit të institucionave, në këtë rast për shkak se një ministër, ose një kryetar, ose një akter i rëndësishëm, momentin kur merren vendimet të tilla, ajo kryesisht shoqërohet edhe përgjësia ekzekutive në radhë parë është e komunave përmes inspektoriatit për me liru hapsirën publike kur institucionet së titullari e kërkon gjatë të tillë. Tash, ato janë dikun rreth 25, nëse zgabojmë 23-25 villa, të ndërtuara kryesisht gjatë periudhës 2018-2020, edhe të gjithat janë pronë e të ndërtuara në pronën e Ministrisë së Bujqësisë. Të cilët unë deri vonë nuk e kam pas asë djenin, po ky komisioni i ka qartësu gjitha edhe ka orë me raport, edhe për ju thëmë të vërtetën tash njoni prej atyre antarëve të komisionit, unë e kam qenë kritik, da i tyri i kam fëtu në zyri, i kam thëmë pëse së përfërënda raporti, ata i qunë durë, thanë ministrë që shmi përfundu dhe ka cilë është ka vepra penale. Do thëtë kështë e hezitim, se edhe ata ishin të skandalizum për mënyrën e shkeljes dhe abuzimeve që kanë ndodhë. Po, si do që tjetë, shëshnia jo nuk ka rrugë dhe mënyrë tjetër, vetëm duhet me i adresu këto probleme, përshkak se nuk guxojmë kriju precedan, ku shkon dikush i fuqishmi edhe ndërton shtëpi vill në prunën e shtetit. Kjo nuk guxon me ndodhë në një shoqëri demokratike, që është pretendojmë me qenë në funksionim të ranit të atë ligjit. Edhe vill që u bo supermediale po ashtu, ka qenë Milan Radojqicit në
Edhe më pas doli që s'ka krejt sakt evidentim çka është pronë e ministrisë atje, çka është e agjencisë pyjeve e tjera e tjera e tjera. Keni ide çka është ndodhur me ato objekt tash, ka informata? Edhe çka a ka plan çka ndodh me ato? Po ka plan. Besoj që më shkatrues te lashe. Jo, më shkatrues ka nevojë, çështja është që ne kemi pas një komunikim me ministrin e punëve të brendshme, zotë Xhelal Sveçla. Edhe mbi bazën e diskutimit që e kemi bërë, ne kemi pas një dakordim në parim. Që prona prej agjensisë së pyjeve i bartet Ministrisë së Punëve të Brendshme, e që për destinim final do ta ketë shfrytëzimin nga mekanizmet e sigurisë, këtë rast nga Policia e Kosovës. Kështu që ne di që nga Ministria jonë janë proceduar disa çështje shkresa në aspektin administrativ e procedural, edhe është çështje e kohës kur një ditë qeveria, për shkak se vendimin përfundimtar duhet merret me vendim qeveritar, po në momentin kur kompletohet kret ajo pjesa administrative e aspektit të agjensisë së katastrit, komunave, edhe në një tarë me tafër të nëndësoj që... Vila Milanit i takojnë policisë Kosovës. Vila e Radojqiqit dhe ti takojnë dhe tjetë në shfrytëzim të policisë Kosovës për nevojat e sigurisë edhe për çështjet të menaxhimit më të mirë të aspektit të sigurisë në atë zonë. Gati një orë, u morë me çështjen e pronave, e di që ka interesim të madhë për dëmshpërblimet, për çështje tjera, cilat i mbulën ministria, thash pronat kanë qenë fokus të medjave, pa çka që ministrin minutat e parë foli dhe për aktivitetet e tjera. Kthehemi me tema tjera në pjesën e dytë të misionit.
Pralimirova, që në pjesën e dytë merremi me disa aspekte ma praktike, di që ka pas jo vetëm shkresat të shikuzve rrëth këti emisioni, po edhe në të kaluar një prej temave ka qenë pikrisht vërshimet edhe më pas dëmshpërblimet. Tash, ajo që ka është jashtë portfoljes, suaj është puna e do komunave, qka i prek shtratat e Lumejve, është pjesa e Ministrisë Infrastrukturës, që ka nisë nuk dija, ka përfundu një hartë rrezikshmërisë së Lumejve, po besoj pjesa më e zorshme, kjo e dëmshpërblimeve, shpesh ju bjen juve. A ka raport 2023-ën, qka është përfundu? Çështja e kompenzimit të dëmeve në sektorin e bujqësisë, prej datës 29 shtator vitit 2023 me vendim qeveritar është delegu tek një sekretariat që funksionon mena Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe ato e kanë marrë përsipër kompenzimin e dëmeve të gjitha natyrave. Ta zonë, vitin 2021, 2022 dhe 2000 deri vendimin e qeverisë vitit 2023 ne i kemi kompenzuar krejt dëmet në sektorin e bujqësisë. Ta zonë, di që në një periudhë gjatë kohore, më ka shoqëru pak nacia fermerëve në dy komuna, vitin 2023, para këtij vendimit, komunës e Rahovecit edhe komunës e Podijevës, po problemi është ka qenë problemi objektiv që për shkak se kompenzimi i dëmeve në të kalumen, është realizu dëmet që janë shkaktu, kryesisht vlerësimet kanë qenë nga komisionet komunale në komuna, që ato raporti janë dërgu Ministrisë së Bujqësisë. Ta zonë, ne e patëm kriju, ma dhe ne ulëzus, e patëm ftu edhe drejtorët e komunave në për komunat e Kosovës, në mënyrë që raportimi të jetë sa më objektiv, po njëkohësisht edhe meritor që të evitojmë mënyrën e auditimeve që realizohet në proces të kompenzimit të dëmeve. Edhe i kemi realizuar gjitha këto, po me një vonesë për këto dy komuna, por në momentin kur komunat e kanë ridërguar edhe një raportin, ta zëm se nuk mundesh me kërku me 5 fotografi 1 milion euro kompenzim. Do thot, me 5 plantacione, ora, do thot, vërzhum me 5 milion euro, janë koste, kështu që kërkesa e unë vazhdushme ka qenë që çdo cent i kompenzum ta ketë arsyeshmërinë edhe dëshminë. E ta zom, në fazën fillestare, komuna e Rahovecit edhe e Podijevës nuk ka raportu korrekt, e në deri në fund të vitit, ne për herë të dytë i kemi kompenzu, edhe heq ma pak se 82% e dëmit të realizun në nivel të vërshimeve. Tash, gjatë prej pjesës e shtatorit 2023 e tutje, kjo nuk i takon më përgjësi së Ministrisë. Është delegu sekretariat krejt. Është delegu në sekretariat, në atë sekretariat bojmë pjesë gjitha Ministritë e Linjës, ta mandej vartësisht nga domët që shkaktohen në sektorët të ndryshmë, kjo sekretariat meret me aspektin e menagjimit e administrimit, qështjes e vlerësimeve edhe kompenzimit. Shamëll është një pytje konkrete që ka ardhë pikrisht për Komunës Rahovecit, ku thuat që në domët e Breshërit në korrekt 2023-ën, Komuna i ka adresu në qeverin, këtë ras nuk vedi Administrinë Bujqësisë apo të sekretariati që pëtë njërë kuadrë të Ministrisë Punëve të Brendshme, po korriku, a rokë Ministrinë Bujqësisë apo? Jo, do të thotë pjesa derin shtatorit vitit 2023, krejt kompenzimet kanë do. Unë kam përkru kryetarin e Rahovecit që kuptimin rëndëm në publiko shumë kritik në dajmeje, po në takime private do të thotë e pranën që puna e mirë për bëhet për Ministrisë Bujqësisë, kam edhe SMS për ti ku a i ka falenderuar për kompenzimin e tërsishëm. Domët e Breshrit në verën e vitit kalum janë kry? Janë kompenzu gjitha. Dhe thot, qështja është ash, mandej, çdo domë që është realizu prej shtatorit vitit 2023 tutje, me ligjë që ma nuk e kam të drejten. A gjithë të mundësia, Bushamo, që këta është vlerësimi e këtë të janë bo, ka në arë ma vonë, ka në arë ma shtatorit, po flasë si procedurë administrative, edhe nuk janë... Unë e di që ka pas 3 ose 4 herë ka pas vlerësim edhe rivlerësim, ta zonë të raporteve që kanë orë nga komunat e që janë kompenzun nga ministria. Se sigurisht raporti për korrikun ka ndonë, i ka marrë disa mujtë dërisa është kry. Që ndonë i fermer, komuna, kuptimin nuk e ka raportu korrekt edhe redhëmisht kamet edhe pa pjesën e kompenzimit. Po ne e kemi pas të spastruar, a tha dhe thot deri vendimin edhe vendimet tjera dhe thot kure kemi procedu, vendimin e fundin të qeveri që ka qeni shumë prej 1.2 milion euro, dhe thot ne e kemi arsyetu në aspektin ligjor, dhe thot plëtsim i vendimit para prak. Përshkak se nuk kemi pas drejt me dërgu një vendim të ri, po ka qenë plëtsim, ndryshim i vendimit para prak në bibazën e plëtsimit e dokumentacioneve që ka orë dhe raporteve nga drejtorit komunale të bujqësisë të këtyre dy komunave. Je mburë me rritin e subvencioneve për fermert, po raporti fesorit
deri në shtator të kanë zirë me 0% investime kapitale. Më thonë, asë në investim kapital se ke bo për 9 muaj. Ma shtatorit nuk e di se s'jon publik. Po. Qka ka ndodhë? E para është shumë rëndësishme me thonë që 97% është realizueshmëria e buxhetit vitin 2023. Investimet kapitale, pagat... Investimet kapitale, po, investimet kapitale tërësisht ne kemi 2%. Pe që ati 2% që 61 të investimeve kapitale është realizu. So është lera? 61, do thot, prej 2.4 milion euro. Dhe në shtatorës ke pas shpenzu me kujdo, po? 2.2 milion euro në arzhudi 3 mujtë e fundit, a? Qa të dikon? 3 mujtë e fundit. Pse është realizu në 3 mujoshin e fundit kjo? Për shkak se, dhe gjo, interesimi ju në është me realizu programin në subvencione dhe në grande. Ne nuk jemi Ministri Investimeve Kapitale. Qaj investim kapital, qaj budget minor, është realizu në mosën 61%. Edhe pse ka qenë kjo e projektume në fazën e fundit? Për shkak se ne kemi realizu memorandum me komuna, me 8 komuna, edhe periudha kohore implementimit ka qenë fundi i shtatorit deri në fillim të dhëtorit, për shkak që mos me bo dome në plantacione, në vend punishte, përmënoj të sektorit të bujqësisë. Aja ka qenë qëllimisht e projektume për implementim kur dhe thëtë realizohen të korat dhe mos me mujtë me dëmtu. Tash, e shtë edhe një diqka shumë rëndësishme që duhet me thonë për në publik. Ta zonë, ka kryetar të komunave të cilët e kanë realizu në mosën 69% investimin kapital. Jo, ka dhe 100%. Jo, kuptimin se, jo, të këtë pjesën që ne jo kemi delegu, përshkak se gjysma e punve në realizim mjetet kanë qenë tona. Dhe thot, edhe kontraktimi kompanis ka qenë prej nesh, dërsa shumica e realizimit të lejeve edhe aspektit të edhe të monitorimit ka qenë e përbasht, ka qenë të komuna. Ta zonë, kryetari klinës ka qenë shumë efikas në realizushmërin e bëgjetit. Edhe ka realizu dykun mosën 69 ose 70%. Qatë investim kapital që ka marë prej Ministrisë e Bëjqësisë. Ka kryetar tjerë, ta zonë që i ka pas 5% në fund të realizimit të projekte që ja kemi delegune, e ku e curia nuk ka shku në masën e duhun për shkak një leje që operatorit ju ka dosh prej komunës dhe komuna nuk e ka këthi përgjigje një mujdet. E ka majtë dokumentin sërta dhe shkët. Këshu që këtë janë qështje shumë të koklavitura, po si dhe që tjetë, realizushmërin e kemi 61% në investime kapitale si total, ka mujtë me qenë edhe maj mirë, po fokusë ju në ka qenë grante subvencione, dhe thot ka qenë tek 97% i bugjetit. Nuk po thëmë që kjo nuk është rëndësishme, po që është një është që në rrasë i kemi 97 suksese, një gjysë suksese që atje, dhe thot gjatë gjithë vitit, jënë marë vetëm e ato, po si do që tjetë këtë vit, unë jëmi binën që realizushmëria ka me qenë binë 90%. Ok. Prap, a ju më varët prej objektit? A është nësë është i bugjetum objekti ri, a shkojnë, a është ajo e listuar si investim kapital? Po, është si investim kapital, na tash jemi optimist që realizushmëria këmë qenë ma nivel. Shkojnë, po besëm që shkojnë procedurë. Tash kjo punë e realizimit investimeve kapitale, shpesh edhe nuk është në dorët ministit. Në rase, shpollja, o shëpëja, e këthen back and forth. Ti në mu kompliku. Herë kënerë, anej, dhe të të ministri. Ashtë nëse njësim arsjetu, du të mi arsjetu edhe të qertë. Shpar, së të jasë për pajsa. Ata që si ka shpenzu, që i ka një marë të subvencion. Me thonë drejtën, edhe realizushmëria 100% investime kapitale, ka gjasë gjënë insinuatën dhe për të pun tjera. Veç Ministrë i Bujqësisë, ju e një dhe kryetar partijë, dhe tha dhe maherët, a keni friken që s'ka me ardhë koha me shku me shpal të nderin për me ndërtu objektin, se për me gëzu, me shku fizikisht në atë objekt me nëjë që vesh nëse i fitoni zgjedhjet prapë, po flasim tash përkallojmë në... Pytja është, a ka zgjedhje? Po pikrish kja do të të hunja, a ka zgjedhje shumë hapë. Mirë që vazhdimisht po përmend që jëmë kryetori partijës politike dhe vazhdimisht po thua ki frikë, po njëmë kryetori subjekti politike gudzo. E para, e dyta, procesin e planifikimit të ndërtimit të objektit nuk e komenu për vetën, e komenu me lënë trashëgimi për ministrat që vinë edhe gjithë zyrtarët e Ministrisë e Bujqësisë për me pas kushte të përshtatshme të punës e për me qenë shërbim të ekonomisë dhe fermerve të Kosovës. Kështu që nuk e komenu objektivisht është e pamundshme me mbriju në si minister realizimin ati projektit, së nëj këtë vit me fillu. Në momente i kur fillon, ajo realizohet, ministri që më pason mu, kom e pas kushet e përshtatshme, nuk jo ndi mirë ku kom pas... Pytja kemi një parantez, a kemi... Menon që këra më shumë zxedje shumë shpejt që është... Nuk jo ndi mirë kur kom pas në zyre ministra të vendeve të bashkimit evropian,
të Ministrisë së Bujqësisë, e objekti ka qenë atje shumë jo reprezentativ. Cili, kjo që e keni tani, kjo që jemi aktualisht, dhe ne po qiron për paguajë shikoj gjatë madhe, pse mos e keni marrë një objekt reprezentativ, më që paguani. Hapësira është shumë e madhe, në kuptimin hapësira është e madhe, edhe ideja që stafi e administratës, edhe kabineti i ministrit në bazë përvojës mendon që duhet me kon ofër. Shkputja, ajo që me bo një zyre më të përshtatshme për ministrin, po me qenë larg ku është puna administrative, nuk mendon që është shumë e përshtatshme. Po, si do të jetë, kjo puna e zgjedhjeve, tash prej fillimit, e pash një deklaratës e një komunikim të kryeministit, a e kishton me të drejtë që vetëm një javën e parë nuk ka pas për folje që po shkojmë zgjedhje. Jo, kryeministri shpreh gatishmëri, është e gatshme partia lista guxose. Ka guxim. Është e gatshme, është e gatshme. Po vetë që kem guxim, s'ka edhe zgjedhje tjetër. Do thotë ne jemi të gatshëm kurdo që shkojmë. Tash kryeministri, që thonë Shqipëri ka hap krahun. Ju ka bë u sondazhet që kanë zgjedhur mirë kohëve të fundit, po. Po tash na jemi atu, unë mendoj që jemi faqebor para qytetarëve. Po parti politike sigurisht kanë nxjerr sondazhe ashtu s'kan garuar hiç në zgjedhje. Do të vazhdojnë me jo, me shtru aktivitetin si parti. Ne garojmë në zgjedhje, ne nuk i frikëzojmë zgjedhje për shkak se e kemi edhe një avantazh tjetër. Avantazhi jon si guxo është se nuk e kemi më tash periudhën kur kemi me dhon zotime se cilla ka më qen forma dhe modaliteti jon çeverisje. Unë e dal faqebor, jo vetëm unë, por këtë do të antarët e guxos janë faqebar para qytetarëve të Republikës Kosovës me kërku besimin për shkak se e kemi dëshmu katër cipesht jo, rolin. Unë mendoj edhe rezultati i sondazheve, avantazhin kryesor juve ju ka shkuar, ka qenë zonja Osmani që tash është presidente dhe nuk e ka mundësinë me garu bashkë me juve në zgjedhje. Tash votuan histori. Edhe pikërisht për ata, sondazhet e nxjerrin këtë rezultat. Ne jemi të vetëdijshëm për këtë, po edhe me presidentin Osmani tazom ka ekzistuar një sondazh në prag të zgjedhjeve ku neve na kanë nxjerrë me 3%, ndërsa unë kam qenë i bindën që fuqia jonë elektorale ka qenë minimalisht 7-10-12%, se guxon në procesin e fundit zgjedhor, këtë jena të vetëdijshëm me presidentin, jo sa Osmani, nuk e kemi pasas, nuk e kemi fuqi politike. Njëra po të gjitha sondazhe, një tash nuk vedi. Jo, njëra nga ta na kanë nxjerrë në 3%, ka pas tjerë, shumica kanë qenë mbi 7%. Po atëherë do thotë sondazhet si pas kanë huçnë atko. Po flasim për shumicën e sondazhe, se ndaj sondazh mund të më nxjerrë edhe ish pas me figuru fare në ato farë. Unë kam biseduar edhe me autorin e sondazhit fundit, ku ai deklaron që për subjektet politike që janë të vogla, është gabimi është më i madh. Probabiliteti i gabimit është më i madh, madje forma e omnibusit me 800 anketa, ai tha që marzha e gabimit mund të jetë 3-5%. Po jo. Tash një subjekt politik. Jo të partitë politike që shkojnë mbi 5%. E po tash ne jemi optimist edhe besojmë që kemi me dalë mirë në proces zgjedhor. A keni më garu veta bashkë me vetvendosin? Nuk keni vendim se cilë do të jetë forma e garës. E sigurt 100% është që marrim pjesë në proces zgjedhor, a shkojmë e vazhdojmë koalicionin edhe para zgjedhor me vetvendosen apo shkojmë vetë? A mundi është pjesë e vendimeve të përbashkëta. Ne jemi aty bashkë. Jo, nuk ka ndryshuar kurgjë në as në LDK, as në aktualitetin, as në nuk mendoj që vetë ndryshimi i kryetarit është pjesa e reformës që duhet me qenë në LDK, çështja që ne kemi shkuar të rrugë me LDK-n edhe nuk e shohim mundësinë e ribashkimit. A ju kanë kërkuar ata ndonjëherë më bashku ose ju a ju ne ofru aty ne? Jo, ne nuk jemi ofru, pas ata nuk kanë kërkuar. Edhe zgjedhjet kurdo që shkojmë për të mira, për të keq, komision zor të bëhen tema edhe punë për cilat folim. Kemi me mërin statë që tema prapë komision Serbia, komision asociacioni, shumë shumë a shumë interesim ka për dialog, për manastir, për zajednicë, sëso për pronat Kosovës që mund t'jen të uzurpuara, ose mund t'jen të tjetërsuara, ose të keqë menagjuara, ose pëse në këtë vend s'ka spitalja dhe shkolla. Të mira presni që prap me dominu kjo, presni që prap njerëzit me u definu në basë qëndrimeve që i mojnë për zajednicë, për... Unë mendoj që krejtë këto jenë preokupime qytetarëve të Republikës, edhe këto tema që janë matë nxehta më madhore, që e prekun aspektin e dialogus dhe që e prekun pjesën e raporteve ndërkombëtare, por njëkohësisht mendoj që edhe pjesa e angazhimit të politikës ditore për temat
ose për fusha tematike është shumë e rëndësishme. Si qytetari i Republikës, a jeni i shqetësuar për degradimin e marrëdhënieve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara? Në këtë rast nuk jam vetëm qytetari, jam më shumë se kaq, do të thotë më shumë se sa qytetari, jam qytetar me përgjegjësi të lartë shtetërore dhe institucionale. Çështja është që po tash vetë nuk e përfundova të kthena prapë kjo pjesa. Ta zonë sot kesh në sfeqel po dujedhës edhe po tani bashkëbisedim fantastik me njërin prej fermerve atë që është njërin prej fermerve më të mirë shembull në Kosovë. Edhe thjesht ndoshta është pak abuzive me nuk e përdorim me emën. Çështja është që ai deklaron që me shumicën e fermerve që bashkëbisedon, ata kanë një vlerësim të tetë në madhë për punën që është bërë Ministrinë e Bujqësisë. Nuk mundet ajo me qenë pa pjesë do thotë e gjurmës edhe angazhimit dhe rezultatet zgjedhor, kur do thotë i kam shërby me nderë një kategorie dikon rreth 30.000 fermerve në këtë Kosovën. Do thotë është e pa mundshme kjo mos me pas efekt edhe rezultat në procesin zgjedhor. Ata e dinë se me çka janë përballë të kaluamën, ata e dinë se cilat ka qenë masa e tyne, ose lehtësirat që ata kanë pas. Ose në vikend kam qenë në tek dy fermert në fushë Kosovë, njëri për tyre me 80 krer lop, tjetër me 70 krer lop, që të dytë me 40-50 hektar, deklarojnë që kanë marë subvencionet për hertë parë në dy vitet e fundit, se rezultati masave lehtësuese edhe eliminimit të byrokracisë që e kom realizuan. Ashtë e pamunshme kjo mos me pas efekt paralelisht. Ok, është evidente çështja e asociacionit, raporta me Serbinë. Unë mendoj që nuk është që nuk e marrëm edhe me shqetësim kuptimin këtë pjesën e komunikime me raportet ndërkombëtare. Për me dalë të kjo pyetja që nuk po du me ikë, do thotë, por sidoqoftë jetë, e kam thonë në vazhdimsi, po e përsëris prap. Logjika dhe ecuria e raporteve të Kosovës me komunitetin ndërkombëtar, në këtë rast Trysnia e Serbisë, që me realizu në vazhdimësi marveshje edhe me përdor logjikën e Salamës, ku mbas çdo procesi, negociator, merë diçka nga pjesë të tavolinës e Salamës edhe mandej nuk i respekton, e ka sjell Kosovën në një situatë ku konsistenca, ku rezistenca për kompromiset dhe tëtë ka qenë ma e madhe se sa rëndëm prej qeverive paraprake, e kjo sikur është po nga mekanizmat caktumë ose adresa në të komunitetin ndërkombëtar, sikur një qasje, si ta themi, do shta ju e dëshirushme. Por si do që tjetë, unë mendoj që edhe kjo qeveria jonë këtë rast, shpesh her ka demonstru edhe angazhim edhe vullnet për me i adresu temat që kanë pas arsyeshmëri në proces të realizimit. Vëllë, ju pajtoni me qasjen e qeverisë, pavarësisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë që kurse kanë pas punë ma keq se sa me këtë qeveri. Bile, nuk thonë vetëm për vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po e marrin drejtën me folën e namën të shteteve tjera perëndimore që janë jashtëzakonisht shtete të rëndësishme, edhe sikur mos kishte qenë vërtet ato, sigurisht që kishin me reagu, po flasim për Britaninë e Madhe, për shtetet perëndimore tjera si janë Quintit, Gjermani, Francë dhe gjitha këto. A pas shqetësime nga mënyra se si është realizu kjo pjesë e dialogu nga mekanizma ndërkombëtar, po ka pas momente kur si rezultat ka dalë që rezistenca për të realizu diçka kërkesat e bashkësisë ndërkombëtare që në esencë kryesisht është pjesa dërmuese e kërkesat e Serbisë, duhet me qenë, do thotë, koshient edhe me e pranu, ka dalë 24 shtatori, ku ta zonë katërcepisht është dëshmu që shpesh herë, shumicën e herave, rezistenca e qeverisë tonë ka pas arsyeshmëri, ka rshi kërkesave për vazhdimin e kompromiseve në vazhdimësi, që e rrezikojnë funksionimin demokratik të institucioneve të Republikës Kosovës. Pavarësisht këtyne oscilimeve ose masave që i ka vendosur Bashkimi Evropian, unë mendoj që prapë se prapë nuk është raporti aq i keq në kuptime me mekanizma ndërkombëtare, dhe për këto veç më mundam me ndonjë shembull me juve. Ta zonë vitin 2023, unë si minister, që nuk kom marrë pjesë në procese negociatore as në Bruxelles, as në nivellet e tjera, kom realizu marveshje ndërkombëtare në vlerë prej 26.4 milion euro për Ministrinë e Bujqësisë. Po, është e vërtet që aktër ndërkombëtar kanë anë zyrëm, kanë thonë, mos bë postime, po në nshkrimin e vendosëm këto dhe milionat vim për sektorin e bujqësisë. E vërtet është kjo. Po, unë i kom realizu mbi 26 milion euro, të marveshje ndërkombëtare rritje të bugjetit
rritet buxhetit për Ministrinë e Bujqësisë. 26 milionë euro kishin me qenë plus, edhe aty në 500 milionë euro, 200 milionë euro tjera që janë bloku. Nëse tash janë bësh 26 milionë euro, janë bloku me qindra miliona tjera, menoj që domi është shumë i madh, kështu që nuk duhet me qenë të lumtur ose të kënaqur, që një ministër ka më rrime e nëzirë 26 milion euro. E kanë hupë një 500 milion. E kanë hupë një disa miliona shumë atë për tjera. Por, si do që tjetë, unë menoj që duhet me vazhdu... Në s'kemë bëjmë të veç me miliona. Jo, dhe gjështë që dhe shumë i marë politikë, se përse ju e dinë, ju keni qenë... Kosova nuk duhet me fond prizmin e miliona. Dhe paka shumë frimin e njëjtë, e keni deklarativisht në partinë që sot e drejtoni. Nuk është që keni ideologjit në gjashme me levizin vetëvendosje, cila në raport me Shtetë Bashkuarët e Amerikës paka shumë nuk është që ka dalë prej linjave të saj, bile na që jemi marrë me opinion publik në kalumën, kërë i kemi thonë anti-amerikane kësaj partije politike, që sot e qeverisë venin ku jeni bashkë në qeverisje ju, jemi atakue, jemi shaj, jemi fyje, jemi pasi kurtanshëm, dhe tash në fund ka rezultu ato që kemi paralajmëru para 4 vjetë, 7 vjetë, me rezultu e saksë, sepse Shtetë Bashkuarët e Amerikës edhe Qeveria Kosovës. Qeveria Kosovës, sepse Shtetë Bashkuarët e Amerikës kanë qenë të kujdeshme me tregu raportin, me popullin e Kosovës, kanë thonë që i kemë raport, okej, është raport, jo okej, po është raport bitësorë dhe që s'mundet me prish asë një subjekt politikë. Po me këtë qeveri, drejtu me nga levizja vetëvendosje, i kemi raportet jashtë zakonisht të lënduara, nuk ka partneritet, ma dje, kur ka deklaru ndryshe dikush për i qeverisë, është dalë ambasadori me dalë me demantu, me e qitë në rënë kryeministrin, edhe me thonë që jam i frustru, se po thuhët shtu, po deklarohët që a mendojnë Shtetë Bashkuarët e Amerikës. Shtu që situata nuk është për me relativizu, pavarësisht që unë kuptoj pozicionin e ju, jenë mrena një koalicioni qeveritare, di që kam bindjet, pak të nëspëtom informacion, që nuk dani qëndrimet njëta duke pas parasyshe dhe vijen partijake, sepse i njëti përfaqësu si Shtetë Bashkuarët e Amerikës, në takim me presidentën, presidentën Osmani e quajti garantuese të këtyre raporteve për cilat i ka lëndu dikush tjetër, që i ka lëndu kryeministri. Pjesërisht i takon edhe me kushtetutë si rol dorën. Jo. Nuk i takon me kushtetutë presidentit, pse kryeministrit kuçysh i takoi ka me kushtetutë lartë presidentës me i rujt raportet me Shtetet Bashkuara. Jo me rujt marrëdhëniet me Amerikën, po garanti funksionimit demokratik të institucioneve dhe përfaqësuese unitetit të popullit. Po, ai thot për ato, ai thot është garantues i raporteve SBA Kosovë, nuk thëtë ti këty në që i ka përgjëzit. Këtë degraduara. Po degraduame për... Sakt. Kështu që... Mirë dhe... Nëse relativizashtë, është ashtë... Bekimi, thamë, bes tjera është që... Dhe thëtë raportet e miqësis me Shtetet Bashkuarat Amerikës, unë me dojë që raportet e Kosovës me Amerikën nuk e në veshë raportet e miqësie, njënë raportet eksistenciale. Edhe janë raportet eksistenciale që në kuptimin, por me gjithatë edhe një diçka duhet me qenë koshient. Nuk besoj që është edhe një domi madhë në rranë se në rrethonat caktuara dhe kërkesat e përfaqësuese të institucionit, këtë rrasë edhe të kryeministit, jenë të matë mdoja se sa ato që ka mendojnë edhe autoritetet amerikane. Dhe thëtë, nuk është raport anti-amerikan në rranë se kërkesat e një kryeministri ose një përfaqësuesi tjetër të qeverisë jenë matë mdoja se sa bindja momentale e një zyrtari të një shteti mikë, që raportet e cilëve ne kemi... Po flasë për një zyrtarë, se unë e jemi bindun. Jo, po flasë edhe për kryeministin, po flasë edhe për temës vjera. Që nuk mundet një zyrtarë saktu me që raportin dhe në këtë pikë, sa që mësme pas takimit nivellit në altë... Jo, raporti... Komi është strukturor. Qështja është... Shqetësimi është evident, kuvenaj. Unë jam i shqetësun baza ditore. Shqetësim të paveprim... Jo, unë jam i shqetësun baza ditore prej mëngjesit deri mbrëmje, që është mbylli ditën e angazhimit Ministrisë Bujqësisë. E lema për qështjet e delikatet ndjeshmërisë të raporteve ndërkombëtare negociatave me Serbinë. Për çka kjo qeveri, shpesh herë e ka pas vullnetin në përputhje edhe mbi bazën e komunikimeve që ka pas me aktorët e rëndësishëm ndërkombëtar Quintin dhe vendet e tjera dhe ka pas gatishmëri edhe për nënshkrim të marrëveshjes. Do thotë ju e dini marrëveshjen e Brukselit, e dini marrëveshjen e Ohrit, edhe e dini ikjen marrëveshja për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Bashkimin Evropian është e nënshkruar. Është nënshkruar s'ka lidhje, është nënshkruar me qitë në nëshkrimin e bëjo, palet e kanë prarë, palet janë pajtu edhe në Bruxelles edhe në Ohor për ato, dhe tash informacionet të tërin që Bashkimi Evropian po e fut, po e bën marveshen obligative në rukëtimin drejta ndarësimin të Bashkimin Evropian. Sërbis pja fut në kapitullin 35, që është kushti
për antarësim pa agaluar Kosovës si, si, ja, në konkluzione që ajo na do të bëjë. Na smujna me bë asnjë hap tutje, duke mos pas mundësi as me i thith ato fondet që janë tash me 6 miliard që janë caktuar për rajonin, do të thonë shtetet Shqipëria, Maqedonia, Malizi, Serbia. Jo Serbia, so, në Serbia, nëse shkët Serbia shkon një anshu me i plotësu marveshje e Bruxelles dhe Tohrit, edhe ajo mundet me i marrë mar dhe funde. Po, edhe ajo për po shqie cikë Kosova s'ka vullnet me implementu marveshjen, Kosova dhe Serbia mbesin ngecin në proces integrimit, po përveç sa ngecin edhe në thithjen e fondeve që nuk janë pak, janë 6 miliard, që Kosova parashijet mi marrë dikun ofër 1 miliard, ofër 1 miliard prej, prej këti fondi. Kështu që domet janë të mëdhaja, nuk është që, që veç fundet, mos pajtim. Po, pavarësisht fështirësive eventuale që mundet me pas në etapat caktuara, për me gjithat, Kosova është më e rëndësishme se sa edhe thithje disa miliona euro të fondeve të Bashkimit Evropian. Edhe kjo nuk duhet me kon me qenë cinik, një qeverie që i teprojnë qindra miliona euro që i hup 900 milion për 60 vjet nuk është. Po flasim vetëm për miliona, po flasim edhe për tema tjera, sepse dhe miliona janë të rëndësishme. Ja bëu pyetjen e fundit, derisa folëm shumë për pronat, ju si ministër apo ai vendimin e qeverisë për mia fal 24 hektar manastirit të Çanit. Kush tha se ja falë qeveria? Çfarë na ka thon kryeministri? Ma herë kryeministri. Ma herë çogon opozita na ka thon se ja ka fal. Me ç'a standard po flas? E mirë. Cëlla ke pyetja dhe se nuk dëgjoj. Për manastirin e Deçanit 24 hektarshin. Unë mendoj që ai e pajtu. Çështja është që vendimet e prera të gjitha instancave të drejtësisë dhe gjykatave, edhe gjykatës kushtetuese, po kanë qenë më herët në preferohet po kryeministri, nuk preferohet asme asme i komentu. Mirë, po kryeministri më herët e ka thonë të kundërtën. Çështja është ai e ka thonë edhe një deklaratë tjetër kuptimin që në mbledhjen e qeverisë kur është vendos, të cilën nuk kam qenë, kam qenë jashtë Kosovës, që thjesht ai beson që është vendim i padrejt. Po problemi është që mi rregullu ato vendimet e padrejta, po, ashtu i ka fituar zgjedhjet. Tash me juve. Okej, po çështja është që nuk mundesh më ndem shpeshherë me vullnet politik me ndryshu vendimet e instancave të drejtësisë. Ja, ja, ndonë. Jo, unë shamë dhe ndryshë obligimin që shihet të shtru. Obligim që vjen nga gjykata. Është gabim edhe mëon që shihet. Është gabim absolut, unë veç po flas me deklaratat e tij. Unë mendoj që unë mendoj që pavarësisht duhet të respektoj vendimin. Pavarësisht unë kam dyshimet e mia për mënyrën se si është marrë vendim, kontesti historik në të cilët ka pas aktor që e kanë kundërshtuar një vendim të tillë, një vendim që i ka fituar gjitha kontestet gjyqësore nga gjykata tona. Shumë kush ka thënë edhe dhoma, edhe dhoma e posaçme deri tek gjykata kushtetuese nuk ka pas as alternativë. Kjo është shumë e rëndësishme për shkak se është e rëndësishme me thonë në publik se ky vendim nuk është garant që Kosova mund të antarësohet në Këshillin e Evropës. Është garant. Po çështja është që e hap mundësinë asamblesë parlamentare me dhënë dritën jeshile për vendimin Këshillit Ministrave për vendim përfundimtar. Okay. Por sidoqoftë jetë u antarësu apo nuk u antarësu Kosova në Këshillin e Evropës, ky vendim mund mendoj që nuk ka pas alternativë. Çdo tentativë për me shty, vetëm se e kishim në. Po mendoni që ka alternativë atëherë vendimi për asociacionin sepse është marrëveshje ndërkombëtare me 2/3 në kuvendin e Kosovës, me 2/3 mund të mund ndryshuohet dhe kushtetuta madje. Ka kalu gjykatën kushtetuese. Ka kalu gjykatën kushtetuese. Po gjykata kushtetuese ka thonë që është në kundërshtim në 22 pika. 22 pika, po ka thonë duhet me u bë, duhet me shku përpara. Sepse edhe ata që e shtyn bojnë presionin për këtë për asociacion, kanë thonë që duhet. Nuk jemi na kundër vendimit të gjykatës. Nuk mund të më bëni analizë, analogji të tillë, sikur se në rastin e manastirit, sikur se në rastin e asociacionit. Për shkak se përmbajtja e një tip të asociacionit se cili mund të jetë ai, do thotë është pjesë e diskutimit edhe mund të më variu, edhe duhet të qenë shumë kujdesshëm gjithë si shoqëni edhe na te kalon, na te kalon, jo, jo, na te kalon edhe këtë qeveri edhe te kalon çdo aktor të mundshëm politik. Për shkak ta përgjësia shumë e madhe. Po çështja është që nuk mundemi me shku në mënyrë të njëanshme me respektu vetëm pjesën e asoj pjesës e karrotës që do Serbia, por njëkohësisht duke e mohu, duke pajtu në parim në ohër për njohje de facto, e duke hek dorë, se duke deklaru vetëm 28 orë më pas që kjo do të thotë nuk është pjesa që e respektoj vetëm pjesë saj, po jo vetëm pike 1, 2, 3, ku flitet për njohjen e simboleve, për njohjen e shtetësisë Kosovës de facto nga autoritetet e Serbisë. Edhe nëse rapi për mbohë mi asoj që tha ma herët ko rëzik që një pjesë mire këtë një temave prejovës ardhshme. Takimi ardhshme në dialog të vazhdojnë të këthejë në fokusën. Pjesën e partë emisionit u morën me kërësisht qështjën e pronave,
për Stonka janë 20 akt akuzat të ngritura, villa e Milan Radojicicit i kalon policis, patronit i vijen shiritat premten, aty fillon ndërtimi i objektit të ministris bujqësis edhe pronat rreth lirohen, parcele është 1.34 ori edhe nikosisht u përmendën diso raste eklatante përfshi këto të transferit pronës Ministrisë Bujqësisë tek një antar i Zhandarmerisë Serbisë. Në pjesën e dytë, kuptohet që u morën me disa prej kundërshtrimeve politike të asoj që këto tutje do të vazhdojnë tjen tema cilat mund ta përcaktojnë fatin e partisë Guxon në zgjedhjet e ardhshme, edhe nikosisht disa prej temave që i bartën Kosovës si sfida, duke filluar nga asociacioni që vazhdon ta dominoj diskursin publik, duke falendruar ministrin Faton Pesi dhe kolegët e mi Lavdim Avitin dhe Bekim Kaboshin. Këto shënojmë emisionin për sonte, ashtu jeni jashtë kontekstit.